Bllokimi punës së kuvendit nga opozita shqiptare, Alianca për shqiptarët dhe Alternativa në shenj pa kënaqësi që nga refuzimi që i u bë propozim ligjit të tyre për shtetësi, nuk është i pari por sipas rregullorës dhe procedurave që ka shtëpia ligjvënëse, më gjas nuk do të jetë as i fundit. Në historikun e funksionimit të tij 30 vjeçar, kuvendi ka qenë arenë përplasjeve mes shumicës dhe opozitës, por dhe ka folur për forma të ndryshme të obstruksioneve nga opozita e cila e pa kënaqur nga majorizimi që i bëhet më Zefin e shprejh qoft përmes bojkotimit të punës të shtëpisë Lizvonëse, qoft përmes parashtrimit të një numri jash zakonisht të malë të amandamenteve të cilat në esenës synojnë paralizimin e punës të shumicës parlamentare. Ndjekësit të zhvillimeve politike i kanë të fërës këta në kujtim 15.451 amandamentet e parashtruaran nga bashkimit demokratik për integrim në vitin 2012 për të parandaluar ligjin për forcat e armatosura që në popull njëhen si branitelat në shenjën pakenaqësi për mos miratimin e një ligje për beneficione për invalidet e ish ushtris qilirimtare kombëtare. Në mënyu retrospektive kujtojmë edhe bojkotin 15 muaj të kuvendit nga LSDM në vitin 2014, në dorko që mërën pagat dhe shpenzime tjera për telefonat zyrtar. Ata u rëkëthien në kuvend pas arritjes të sa shtuquaj të rës marvesha e përgjines nga cila doli prokuroria speciale për ndjekin e vejprave kriminale që dolin nga bisedat e përgjuara një skandal i përmasave botërore. Kjo nuk ishte tentativa greva e fundit e një opozite për të blokuar punën e parlamentit. Pasi këtë në vitin 2018 e bëri edhe vëmëro do duke parashtruar mbi 30.000 amandamente për ligjin e përdorimit të gjuhëve. Njohësit e punës të kuvendit dhe përvojave të shteteve demokratike, thonë se listat e hapura janë një mundësi e mirë e rritje së cilisis së debatit dhe të demokracisë, pasi deputetit do të jetë i përgjedhuri i popullit dhe jo preferenca e partisë politike. Me gjitha të, një dialog në vazhdimësi mes pushtetit dhe opozitës është i një është një të veçantë nevojit e dialog konstant politik. Aktualisht kemi një situat në të cilën pushtetit i lejohet të bëj populizm fare duke mos logaritur në opozitun. Nuk them se duhet të pranojmë gjithë shka që vjen nga opozita, por e kanë patjetër të bisedojnë. Shprejit për zhurnal gazetari Erdem Amet Njohës dhe ndjekës shumë veqar i punës e kuvendit. A i thot se dialog kemi pasur vetëm për qështje madhore ku përfshjet bëshkësia ndorë këmptare, si që ishte në nëshkrimi ohrit, dërsa demokracit e zhvilluara si është Gjermania, ka një bashkëpunim të shkëllqyër për mes një koalicionit të zgjeruar CDU-CSU. Për sëris, dialogu i përherëshëm është një imperativ. Nuk mund të quajmë dialog ullje në bisedime pas të rëstunis nga bashkësia në dërkomtare, duhet të kuptojmë se opozita është pies e establishmentit politik, por një kostisht, edhe opozita të mos të se është e jash këti establishmenti. Nëse diku shëfton kërëj duhet të ftoj edhe kreun e opozitares më të madhe. Shumica duhet të ketë të qartë se shifrat nuk i apin të drejten e pushtetit absolut. Thotër dem, a i për, për tjera thotë se edhe në Amerikë të verjut ndodhë që nëse opoz opozita ndjenë se është rezikuar, blokon si që blokoj bugjetin. Kujtojmë se aktualisht në kuvent janë në procedur tre ligjet nga pakoja e pest antikriz për Covid-19, të cilat nuk po mund të marrin dritën jeshile nga shkaku se grupi parlamentar i aliansës për shqiptarët dhe alternativa realizoj paralemërimin dhe dorzoj 3.000 amandamente në mbledhjen e së entës të Komisionit Kuvendor për financim dhe bugjet. Kryetari i këtij trupi të kuvendit Tim Çomucuski në mbledhje ka informuar se janë para shtruar amandamentet dhe ka treguar se ato do të dërgohen për përkthim në gjuhën shqipe, pas çka komisioni përsëri do të takohet. Kjo sipas informacioneve nga kuvendi do të mund të ndodh pas disa ditëve. Shumica në kuvend ka 62 deputet, ndërsa dy prej tyre janë pozitiv në COVID-19. Pa opozitën shumica nuk ka quorum për punë dhe nuk mund të miratojë ligje. Shumica pranoi propozim ligjin e vmro s që në Kredjen e 36 të shqyrton vetëm ato 4 pika, nërsa ata të bëjnë kuorum që të munden masat antikriz të realizohen sa më shpet. Me gjithatë përshkak të blokadës e ligjit për shtetësin si nga ana e vëmëro do pëmunejes dhe të majtës, grupi parlamentar i Aliansës për Shqiptarë dhe Alternativës i blokon këto ligje me rrëth 3.000 amendamente, si dhe vendimin për vazhdimin e gjendje së krizës me rrëth 400 amendamente, por edhe njëzet ligjit të tjera me mbin 32.000 amendamente.